Përshëndetje miq, uroj të jeni mirë dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Për ju që më dëgjoni për herë të parë, unë jam Mandalina nga sofra ime. Sot kam përgatitur një nga recetat tona të preferuarat, mish viçi me kozë dhe hudhër, përgatitet shpejt, është mjaft e shijshëm, të shijon në çdo stinë dhe sidomos nëse keni njerëz nuk të zhgënjen asnjëherë në tryezë, pasi bëhet vërtet shumë e shijshme. Nuk e di a e preferoni, a e keni përdorur, e keni provuar ndonjëherë apo ju ka dalë fare nga mendja si recetë, unë ju sugjeroj ta përgatisim bashk. Në tenxhere kam shtuar 2 lugë vaj ulliri dhe 1 lugë gjalp. Kam shtuar 1 kilogram mish viçi, të cilën kam zgjedhur vetëm pjesën e tulit, pra pa kock. Do ta skuqim mirë duke përzier her pas here. Pasi është gati, do të shtojmë ujë dhe do ta vendosim të ziejë. Ndërkohë që mishi zihen, në një enë do përziejmë 200 gram kos, 3 lugë miell, të cilën unë kam skuqur përpara, 1 lugë krip dhe piper i zi, sigurisht dhe hudhër. E përziejmë masën shumë mirë dhe pasi mishi ka zier, do shtojmë nga lëngu i mishit duke e përzier vazhdimisht. Mishin ishte mish viçi i njom dhe u zie shumë shpejt. Dhe pasi masën e kemi gati, do ta shtojmë në tenxhere ku zihem mishin dhe do ta përziejmë për pak në zjarr të ngadaltë sa të trashet masa. Nëse jeni i ri në kanal, mos harroni të bëni subscribe për të ndjekur çdo recetë të re të postuar. Pasi masa është trashur, un kam tretur dhe pak gjalp me specë të kuq, i jep një shije shumë të mirë, por edhe një ngjyrë shumë të mirë. Siç e pat, nuk ka recetë më të thjeshtë se kjo. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos harroni të bëni like dhe të lini përshtypje në koment. Faleminderit.